Ndërkohë që Shtetet e Bashkuara përballen me një paralajmërim të ri ndaj klasifikimit të kreditit të saj, një përpjekje dypartiake nga udhëheqësi demokrat dhe republikan të Senatit është kthyer në qendër të vëmendjes. Presidenti Barack Obama është në pritje të një zgjidhje të pranueshme për rritjen e tavanit të borxhit dhe rihapjen e qeverisë federale. Brëm udhëheqësi demokrat dhe republikan të Senatit, Harry Reid dhe Mitch McConnell rifiluan përpjekjet për një kompromis dypartiak, i cili sipas VOA u shtypa zhvillimeve në dhomën e përfaqësuesve të kontrolluar nga republikanët.